shkolla është bërë një ambient shumë i zym dhe shumë gri. Pse është bërë shkolla ambient i zym dhe gri? Nuk e di pse, domethënë pse do zgjohet një fëmijë normal, një moshë të vogël apo madhore, me ankth që do shkojë në shkollë. Që nuk e ka dhënë shkolla, kam përshtypjen. Shkolla si shoqëria, mënyra se si bëhet ajo marrëdhënia, interpretimi i mësimit, që është bërë shkolla shumë adapt, është bërë obligim. Nuk mbas nuk kanë këto afrimitese që ta ketë bora me zyshen e saj që shkolla basen, është një obligim. Është, po e kanë bërë obligim të tipit që është gjë e sërt, e sforcuar, një gjë që kërkohet me shumë dhunë, që duhet të mësosh me patjetër. Njësia sot janë më dembel. Deri diku. Po, kam përshtypjen që një fëmijë nuk mund llogaritet i zgjuar apo jo, se ka një notë. Domethënë nota është njësi matse, nuk është inteligjencë. Dhe ti nuk mund ma matësh mua kapacitetin tim mendor me ca nota. Tani mësuesit janë si artistët janë më të pasurit në shpirt. Mesatare 00 e doje? Po, pa tjetër, po, ajo mesatare nuk ka rëzë si redoj që unë jam mullur dhe kam studuar, është që ka agravuar që e kam vetë në gjithë. Ajo mesatare ajo po, ajo diploma vlen shumë, vlen. Dhe dikuj tjetër që nuk e ka 00. Po, pra dalim që dashe pa dashe që nga një tregus. Pa varësi se themi së është tregus, po që nga tregus. Po, është pa tjetër, po jo të merët në dhunë edhe të kërkohet me një gjë, me një sforcë. Keni marë, dhe më thoni, keni dhënë shkollës disa për masa, që në shkollë vjetë tanim do ligjume. Tanim do ligjume. Smra alarmi. Po ka e kam larë këshpin. Komunikimi si kur jam shoqja. Asë me shoqja nuk them nuk duhet flasim kështu. Dhe me shoqja, dhe me shoku nuk flasim. Ka një etikë që flitet.